Çajiri është një komunë në qytetin e Shkupit, e vogël me territor, por më e ngjeshura në shkallë vendi për nga numri i popullatës për metër katrore. Çajiri përballet me vështirësi infrastrukturore, ndërtime të parregullta dhe zaptimin e hapësirave të gjelbra. Sot po paraqesin pikpamjet e dy kandidatëve për kryetar komune para zgjedhjeve që do të mbahen të dielën. Korrespondenti ynë Isak Ramadani ka përgatitur kronikën në vazhdim. Ruesit e Çajirit përballen me një numër sfidash dhe premtimet e tyre të mëdha që kërkojnë investime të shumta duken vështirë të realizueshme. Ndërsa votuesit presin përmirësimin e kushteve, mirëmbajtjen e rrugëve dhe në veçantë ruajtjen e atij gjelbrimi të pakët në këtë komunë të Shkupit. Visar Ganiu është kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim për kreun e komunës së Çajirit. Ai premton një serë projektesh të sferave të ndryshme që nga infrastruktura rrugore e pastërtia deri tek arsimi, kultura dhe sporti. Së bashku me grupin tim të ekspertëve kemi hartuar një program, të cilin programi kemi quajtur Kontata. Ai kontata bazohet në 11 shtylla ku kuptohet të i kemi përfshi nga sfera e sportit, nga aktivitetet sportive, nga sfera e shëndetësisë, nga sfera e urbanizmit, nga sfera e kulturës, nga sfera e investimeve kapitale, nga efikasiteti energjetik, një shtyllë shumë e rëndësishme e kështu me radhë. Zeqiria Ibrahimi është deputet dhe garon për kryetar të komunës së Çajirit, ndërsa thot se partia e tij Lëvizja Besa, duke qenë një parti e re që përsëri hergaron në zgjedhje vendore, ka krijuar një përparësi për besueshmëri sepse kandidatëve të saj nuk u ka ndodhur që të mos i plotësojnë premtimet para votuesve. Në përgjithësi, programi jon zgjedhor konsiston me luftë kundër korrupsionit dhe mafisë urbane që është mjaft e fuqishme në komunën e Çajirit, depolitizim i arsimit, mërimetim dhe funksionalizimi objekteve shkollore, ngritja cilësisë e arsimit në përshkollat fillore të Çajirit, pasurimi i bibliotekave të komunës të Çajirit, kurse në pjesën e urbanistikës do të angazhohemi veçanërisht në rregullimin e kaosit urban. Ibrahimi vlerëson se për një pjesë të madhe të projekteve të tij ka fonde të mjaftueshme nga vetë komuna, nëse ato menaxhohen mirë, por dhe nga buxheti shtetëror dhe fondet e organizatave evropiane. Ne kemi vënë disa kontakte me një institut sloven i cili do të na ndihmojë në përpilimin dhe aplikim për projektet këtilla, kurse jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë edhe me fonde tjera si puna e Bankës Evropiane për rikonstruim të zhvillim. Kundërshtarët e zotit Ganiu e paraqesin atë në publik si një dorë të zgjatur të ish strukturave drejtuese të komunës së Çajirit, të cilëve sipas kritikëve u ka munguar transparenca gjatë punës dhe projekteve, ndërsa komuna ka ngelur më e pazhvilluar jo vetëm brenda Shkupit, por dhe më gjerë. Unë i kam më bashkëpartiak, por nuk kam ndonjë afërsi ose ndonjë bashkëpunim të kaluar në komunë. Unë asnjëherë nuk kam qenë pjesë e ekipit të kryetarit aktual, kurse tek oponentët e mi, të njëri për oponentëve që është më izvëshëm ka qenë këshiltarë dhe bashkëpunëtor i kryetarit aktual, kurse unë jam energjire, primere dhe shumë një vizion të ri për Çajirin. Nuk kam qenë asnjëherë këshiltarë, zyrtarë ose formal i komunës së Çajirit, nuk kam asë një marveshje të angazhimit. I kam ndihmuar shpeshherë kryetarit të komunës së Çajirit për paraqitjet e ti publike në kuptim të fjalimeve të deklaratave dhe këtë e kam bërë pas një kompenzim për thjesht për baza miqësore. Pjesa tjetër që ata një tullnet mirë që unë ti të fundimoj atyre për baza miqësore dhe shëqërore sot e shesin si disavantaj ose si një gjëtë të pahishme që unë e kam bërë fletë më sakt për moralin e tyre. Zoti Ganiu thot se nëse e merë drejtimin e komunës dhe të shpal një moratorium që hapsirat e gjelbra të mos preken, ndërsa planifikon bloqe banesore me kushte dhe standarde moderne. Ne kemi parapar zote edhe parkingi në kate të kjo qendra drejtare që e qanka dhe jemi do të në procedurës si për duke përra dhe parcela tjera të cilat do të në mundësën që një numër më të madhë të parkingjeve të kryojnë në këtë teritor. Ngarkesa në trafikun e komunës së Çajirit është shqetësues dhe për këtë premtojnë se do të angazhojnë të gjithë ngarruesit, ndërsa zoti Ibrahimi thotë se do të angazhohej njësoj edhe për çështjet e arsimit e kulturës. Qytetarët ndjejnë një nevojë të madhe që të zgjidhet disi kaosi
urban dhe do të isha marrë çdo ditë punë me zgjidhjen e këtij kaosi urban, kurse për knasinë dhe bindjen time intelektuale do të kisha punuar shumë në ngritjen e cilësisë së arsimit në shkolla, veçanërisht duke i nxitur fëmijët e vegjël të shkollave të lexojnë më shumë libra. Gara në Çajir dhe jo vetëm është ashpërsuar sidomos midis lëvizjes Besa dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, zyrtarët e të cilave përdorin një retorik denigruese ndaj rivalëve politik. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.